një forcë F që vepron mbi një trup me mas M i komunikon ati nxitimin A. Sa do të jetë nxitimi që fiton një trup tjetër me mas 2M në veprimin e forcës 4F? Do të jetë 8 herë më i madh, 6 herë më i madh, 4 herë më i madh, apo 2 herë më i madh? Nga fjalët e ushtrimit, nxjerrim të dhënat për trupin e parë me mas M, mbi të vepron forca F dhe ai lëviz me nxitimin A. Për trupin e dytë, mbi të vepron forca 4F, masa e këtij trupi është 2 herë më e madhe, do të gjejmë nxitimin me të cilin lëviz trupi i dytë. Pra, është i panjohur. Marrëdhënia midis këtyre madhësive fizike shprehet në ligjin e dytë të Newtonit, i cili thot, nxitimi që fiton një trup në veprimin e një force, është në përpjestim të drejt me forcën dhe në përpjestim të shtrejt me masën e ti. Pra, i gjithë përkufizimi shprehet me këtë formul. Nxitimi është një vektor që ka kahun dhe drejtimin e forcës që e shkakton atë. Pra, ligjin e dytë të Newtonit në marrëdhënien nxitim forcë dhe masë të trupit e shprehim në këtë mënyrë. Sa më e madhe të jetë forca, aq më e madhe është nxitimi që e shkaktohet trupit. Dhe sa më e madhe të jetë masa, aq më e vogël është nxitimi që i shkakton trupit. Shkruajmë ligjin e Newtonit për trupin e parë. Pra, nxitimi i trupit të parë shprehet në raportin F për mbi M. Nxitimi i trupit të dytë shprehet me raportin F për mbi M. Për t'i bërë të dallueshme forcat dhe masat e trupave, vendosim indekset përkatëse. Zëvendësojmë tek formula për trupin e dytë, respektivisht të dhënat që ka dhënë ushtrimi. Forca F2 është katërfishi i forcës së parë dhe masa e trupit është dyfishi i masës së trupit të parë. Në këtë formulë, kujdes, raporti F për mbi M1 na jep pikërisht nxitimin e trupit të parë. Pra, në vend të raportit F1 për mbi M1, zëvendësojmë nxitimin e trupit të parë. Në këtë mënyrë, nxitimi i trupit të dytë është i barabartë me 2 herë A1. Pra, është 2 herë më i madh. Shkojmë tek grupi alternativave dhe nxitimi dyfishohet në rastin kur forca bëhet 4 herë më e madhe dhe masa e trupit 2 herë më e madhe. Alternativa e saktë është alternativa D.